Jo, unë Denis mendoj që njeriu duhet ketë ca skrupuj për faktin sepse kur flet për një çështje Po, ju do gjoj. duhet patjetër Po. që mendoj për atë që ka thotë dhe të vërtet në asaj që ka thotë. E para njerë nuk kam pas asnjë debat me Zotin Rusmajli dhe kjo është një gënjeshtër e madhe. Nuk Ka themi qenë ne një që ke pasur VKM debat, ka dalë me kundër. kompaninë. Ka dalë kundër. Ose ka paraqitur një farë Zotri, jo kam dakordësie. qitë më dëgjosh Kjo nuk është të shumë e të të rëndësishme. Leta të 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 dëgjojmë me diun, pastaj ke mundësi Ferdinand. Do ta Po, kthej dhe po. përgjigjen. Po, Do ta kthej patjetër, dhe po. atëre është bërë një VKM Vetëm të e lutem zotë cila Mediu, ule zërin e televizorit se i ka interferencë. Okej, okay. faleminderit. është bërë një VKM Po. siç ka qenë praktika e Ministrisë Mbrojtjes me kompaninë, siç është bërë në rastin e barterit ku janë demontuar tanket ngërdec, siç është bërë me Agustën e tjerë, pra një kontratë e drejtë për drejtë me VKM në qeveri. Në atë kohë, ligji prokurimeve ndryshoi dhe qeveria nuk bënte VKM të drejtë për drejtë dhe u kërkua që të bëhet një akt normativ dhe ky ka qenë debati dhe diskutimi që është bërë me Ministrin e Financave. Ndërsa Zoti Rusmajli nuk ka bërë asnjë lloj debati dhe kjo VKM e parë nuk është votuar në qeveri. Qeveria ka rënë dakord që të bëhet një VKM normative e cila përfshin të gjithë gamën e problematikës së armatim municioneve. Dhe është miratuar një VKM ku është dakord dhe Zoti Rusmajli dhe Zoti Bode. Pra, VKM-ja 138 është me vot unanime të gjithë qeverisë. Kjo është e vërtetë. Thatë që u ndërtua një skenari në ngjashëm me histori e tjera, do në nga këto lloj prallash. Zotri, unë kur kam bajt Ministrë Mbrojtje, kam bajt në vitin 2005. Municionet e te për ta 100.000 tonë kanë dalë në vitin 2002 me vendim të qeverisë Nanot propozuar nga shefi shtabit asaj kohe dhe ministri Majku. Detyra ka qenë demontimi, djegja, shitja, shkatrimi i këtyre municioneve. Unë nuk jam ekspert ushtarak, them si që ti, se sa të vlefshme ishin ato për ushtrinë, por kam respektuar mendimin e ushtarakve që këto ishin municionet te përta dhe vendimin e qeverisë. Dhe vendimi i qeverisë është detyrë për ministrë. VKM-ja 138, zotri, përcaktonte këto raporte. E para shitja për qëllime ushtarake dhe bëj me ofertusën e parë. Shitja për qëllime jo ushtarake, muzeale, civile, tjere, tjere, që hynte dhe ky rast, e cila bëj me urdhër ministri çmilitarizimi dhe me uzim të shefit shtabit. Dhe kjo po ashtu me ofertusën e parë. Procesi vlerësimit kompanisë amerikane ka kaluar të gjitha hallkat e saj dhe është bërë për një vit e gjysmë. Kërkesa ka e parë, kontakti i parë ka qenë në shkurt të vitit 2006 dhe kontrata është firmosur në qershor të vitit 2007. Përveç asaj, duhet ju them që sa ka ardhur tek unë në dijenin time që në korrik të vitit 2006, ideja nga kërkesa nga Meko për kërkesën e kësaj kompanie, unë e kam dërguar për mendim të shefi shtabit përgjithshëm. Meko ka diskutuar dhe këto janë dëshmit edhe të atyre që kanë qenë në gjyq, dhe të mos më lejoj zoti Matlia nëse unë shtoj në gjë. Dhe më tej pastaj është nisur një faks tek ministri i mbrojtjes, pasi s'kishte përgjigje nga shtabi në dhjetor të vitit 2008. Në dhjetor të vitit 2008, ministri bën këtë shënim shefit shtabit përgjithshëm dhe sekretarit përgjithshëm. Të konsiderohet ky propozim që vjen në një praktik konform ligjit. Pra ligjit. Përgjigja vjen të nesme nga shtabi përgjithshëm dhe thotë që Bërzhita nuk është e përshtatshme, se ishte zgjedhur nga kompania Bërzhita, për shkak se është afër, thotë gjithashtu që municionet nuk i ndajmë sipas materialeve, thotë që baruti propozohet digjet kur është në moshë të vjetër, se mund të ketë vetëndezje, marrin përsi për sigurinë dhe transportin të shtabi i përgjithshëm, dhe përveç asaj thotë që marrin përsi për edhe eliminimin e djegoreve në poligonin, që se do miratohen poligonet, se ne nuk kishim poligonet demontimi, do në për të bërë demontimin e municionit të miratuar me ligj. Dhe kërkesa ka qenë e parë për fishekët, do në që u përmëndën si kalibra. Dhe në këtë moment,
do në tuet edhe një tjetër, që ndoshta duhet edhe vlerësuar, që marrin për si për djegoret, unë tashti se duhet i lexoj të gjitha, fishekët nuk kanë djegore. Përgjigja e ministrit mbrojtjes ka qenë të procedohet si mbas propozimit të shefit shtabit përgjithshëm, prapa adresuar sekretarit përgjithshëm dhe shefit shtabit. Ok, pra, po thoni, zotë Mediu, që për çështjen e demontimit të fishekëve ju s'keni patur asnjë lloj ndërhyrje, pra çdo gjë sipas jush është bërë nga shtabi i përgjithshëm. Absolutisht, jo vetëm për atë, por asnjëherë nuk kam pas asnjë lloj ndërhyrje.